Me rastin e fillimit të vitit të ri, shkollor organizata humanitare Kalliri i Mirësisë në Krçov kanë ndërmarrë aksionin për të ndihmuar rreth 200 nxënës të cilët vijnë nga familje me status të rrezikuar social. Kryetari i organizatës humanitare Kalliri i Mirësisë në Krçov, Muhamet Mehmedi, tha se me rastin e vitit të ri shkollor, kjo organizatë kanë ndërmarrë disa aktivitete për t'u ndalë në ndihmë fëmijëve jetim dhe atyre të cilët vijnë nga familje me status të rrezikuar social. Ai tha se para fillimit të vitit të ri shkollor janë siguruar veshmbathje, si dhe është organizuar një ditë ekskurzion në qytetin e Ohrit me këto fëmijë. Fundi i muajit gusht realisht është fund fillimi edhe i aktiviteteve të cilët ne i realizojmë për të dalë në ndihmë atyre të cilët fillojnë realisht në shkollë. Dhe ne këtë vit kemi realizuar tre aktivitete. Aktiviteti i parë ishte shpërndarja e veshmbathjes, gjithsesi këpucë dhe veshje, tesha për mbi 300 familje, të cilët u shpërndan, më thënë, dy javë për para se të fillon viti shkollor. Pastaj patëm një ekskurzion, një ditor, me fëmijët jetim dhe rastet sociale, të cili u realizua në qytetin e Strugës dhe të Ohrit, ku u realizuan disa aktivitete, më thënë, u bë një shëtitje me anijë, fëmijët patën rastin që të shijojnë edhe Luna Parkun, dhe më thënë, që u kënaqën atynit, u shtrua një dreke për bashkët me të gjithë atanit. Ndërsa aktivitet më të rëndësishëm për këtë periudhë ka veçuar pajisjen e 200 nxënësve me mjete shkollore, duke ju ndarë kupona në vlerë prej 2000 denarve. Dhe aktiviteti kryesor, normal, është se dhe është brenga e gjithë prindërve, është materiale shkollore dhe çantat të cilët dëshojnë t'i ketë çdo kush dhe duhet t'i ketë me fillimin e vitit shkollor. Në fund donatorëve, këtë aktivitet e realizojmë vite me radhë dhe këtë vit arritëm që të sigurojmë çanta shkollore dhe materiale shkollore për 200 familje, 200 fëmijë, të cilët u ndanë në bashkëpunim me drejtorat e shkollave dhe arsimtarët e këtyre shkollave, të cilët i përzgjodhën rastet, na i dërguan listën dhe ne në bazë në numrit që kërkuan atanit, ju dhuruam kupona, ku ata kishën të drejtën në njërën nga librarit, Iliria, Fenix dhe Niku, të marrin materiale çanta dhe materiale shkollore në vlerë prej 2000 denarash. Kryetari i organizatës humanitare Kalliri i Mirësisë në Krçov, Muhamet Mehmedi, falenderoi edhe drejtorët e shkollave për bashkëpunimin, si dhe donatorët të cilët mundësuan realizimin e këtij projekti.